Qysh me bë këtë efekt si te Elvana Gjata clap clap. Ma herët kesh në YouTube edhe kesh tu ngu kong qështu të reja që kam bo, spote, edhe e posh Elvana Gjatën me dë spanjol që e këshim bo. Edhe më rrasy qaj efekt, qatë efekte këm po edhe ma herët na për Instagrama, edhe me sa i lipa na për YouTube, e posh që njëf keme emrin UFO361 3D efekt. Do më thonë është mundësia edhe me foto me bo qatë sen, edhe me video. Unë në këtë ras pjo kalzoj për video, po goti se i njëti se më vlen edhe për foto. Kreç që dush me bo ti është me gjiru një video që mundën më konë 1 sekund ose 2. Sigur unë në këtë rast më konë të e gjiru kamerën, veç që ka që ka me lëviz. Do më thonë që kjo është video që unë e kom bo si shembull, edhe për vredi që u lëviz veç prej onës djathë onën e majtë, onës djathë onën e majtë, edhe shkojna e hopum premierën. Kom i morë shumë pak ku, veç e kuptoni esencën se që shkën. Pe krije një sekuencë 3 edhe pe lo 1080 me 1350. Edhe qëtë video shkojmë të Effect Controls edhe e bojmë rotate -0 shkoll, për me na dollë në vend, edhe e bojmë zoom. Muj qëtë pjesë me morë, qështo. Masi kjo video ka pak shumë dridhje, shkojna të effects edhe e lypum warp stabilizer, që me stabilizu. Ok, edhe tash e këqyrum si që ka bo. Ok, tash është shumë mirë. Masi të stabilizohet, unë e përshkoj pja marrë veç 10 frame që sojna, 5 njëherë edhe 5 njëherë, me shift e manit rëst, i kalem 5 frame për njëherë, ose më nësh një ka një me shku, tash qëta e bojna nest, edhe tash të video shkujna shtyna një efekt që e kojmë posterize time. Posterize time ta mundësën ty me ndryshu frame rate-at videos. Që për shembull për momentin e kena 24 këtu, edhe na shkujna e bojna 7 ose 6 frame-a. Edhe kjo ban skip, të me thonë e kalen ka një frame. Tash qëta e shpejtojna, STRL-R, edhe për shembull e bojna 200%. Kjo vorët edhe pi videos tonë, do me thonë e shanë të vetë se sa po të përshtotet edhe sa po duket si bumerang. Edhe tash do me thonë e duplifikojna qëtë video, qështo, që me u përsërit këta në kohën, edhe videon e duplifikume, klikojna STRL-R edhe bojna reverse speed, që pi bjen, kur ke shku kona majt, mu këthuj prap kënej, tani mu këthuj prap qështo ta në kohën. Do me thonë, për momentin është qështo, pe vreni që po këtheje ta në kohën, edhe tash qëtë i kopmi i bojmë non-stop duplifikim. Do me thonë, dhe i tash kina mëri për shemëll në gati 2 sekunda. Te mund është me lonë 10 sekunda ose 1 minut, po kjo vorët prej te, normal. Edhe tash e këqyrim se qka bo dhe i tash. Ok, edhe dhe i tash është në regull. Qka po du unë e ma shumë, po du me i shtu pak VHS, si kur të ajo video që i shkon. Qëta e kom gjithë në YouTube, do me thonë, jau qas edhe juve në description e keni. VHS old look, video look, edhe e lypëm dikun ku janë ishtu bo si gjigja, do me thonë që ke pjesa e gjigja po më pëlqen, edhe e merë qështo, e fshin këta onash, edhe tash e bojna zoom sa na nevojitet, do me thonë sa e milion videon, qështo. Edhe të blend mode, më nëshme i përvu lej, vore tash pe i tonës qysh po të pëlqen, po one për shumë në këtë rast po më pëlqen screen me po. Edhe të VHS mujna me ishtu pak noise, me ja përshtot edhe atënve, ose grain, ose premiera grainin e ko si noise, do me thonë nëse e shkruan grain, ta qatë noise edhe grain. Edhe tash të amount of noise, mujnë është me leon për shumë dikun rreth 30-40, one pe leon 35. Edhe për fundi kësha shtu light leaks, që edhe ato videot e kalu me e kanë, do me thonë veç e kop drag and drop, të dyat i keni në description, mos harroni. Edhe tash qëtë light leak e bojna zoom sa komplet video, të blend mode e bojna overlay. Edhe që light leak është këgja i mirë, po më duket si ko pak si shumë opacity, e këshëm lëm veç 60, edhe e këshëm duplifiku që me na dollë na për komplet videon. Edhe që kjo është video finale. Më nëshme përdur në Instagram, story, në post, ose në Snap, ose Facebook, ku du shti. Nëse të ka pëlqy që këtë video, bane like, po që do në mi bashku channelit për kësi tutoriala, bane subscribe, edhe që ke po me naj spot, naj efekt interesant, shkryj në koment, nëse është efekti mirë që javlen me bo, e boj edhe na shim në video në arshme. Peace out.